Një shtet drejtohet nga ide. Idetë i përkasin elitave. Elitat krijojnë universitete. Albanian University. Aty ku fillojnë idetë. Të jesh te burimi e të mos pish dot ujë. Zgjidhja e ka një emër. Ne jemi emri i vetë jetës. Albujë, kompania më e madhe në rajon për filtrimin e ujit të pijshëm, partner zyrtar me prodhuesit më prestigjiozë europianë e amerikanë, ofron dhe monton sistemet më moderne të filtrimit të ujit në çdo familje e biznes. Albujë, emri i vetë jetës. Albujë. A nuk dhash gjithçka? A nuk dita me të majt? Kem më Arilena, fund muaj, duhet të paguash faturën e ujit. Po nëse shkoj unë tani? 100% do ngec në ashensor. Do plakem duke pritur në radhë. Ma zë rrugën një lis. Sigurisht, mbes në trafik. Do ndodh dhambje, del dikush më thotë Aspak ekologjike. Shoh se si më bllokohet makina. Më dëmtohet kostumi! Dhe duhet të kthehem me karrë. Arilena, ti nuk ke kohë për këto gjëra. Ti je yll, paguaj si yll. Credins Online. Paguaj faturat utilitare, hap llogari, apliko për kredi, transfero para, kontrollo gjendjen bankare. Credins Bank. Ne flasim gjuhën tuaj. Në një botë me sfida për të panjohurën, kushdo nga ne mund të sjelli një ndryshim për një të nesërme më të mirë, që fillon këtu, ku dija merr formë dhe zhvillohet në standardet më të larta akademike. Në një mjedis stimulues dhe mikpritës, ku përkrahim aspiratat që nxisin krijimtarinë, zhvillimin dhe përkushtimin ndaj shëndetit, komunitetit dhe jetës. Për të qenë i suksesshëm kudo, e ardhmja nis me ty. Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë, një hap drejt Evropës. Energjia nuk ka shijuar kurrë kaq shumë. Ndani energjinë me të tjerët dhe ndjehuni të gjithë fitues. Shumë thjesht, konsumo, skano, plotëso kodin që gjendet poshtë hapëses së kanaçes në website. Ti mund të jesh menjëherë fituesi një nga 1000 dhuratave. 7 tetor, do të shpallen fituesit e shorteut ku do të dhurohen 5 makina Volkswagen Polo 2022. Merr energji dhe fito shumë dhurata. Kotaria, produktet më të mira për shtëpinë, aktivitetin dhe biznesin tuaj. Kotaria tashmë sjell në tregun shqiptar edhe kollën më cilësore Bunjamini. Garanci e përjetshme, prodhuar me teknologjinë më bashkëkohore. Bunjamini Colors shpërblen të gjithë klientët që përdorin produktet tona. Skano dhe fito, mblidh pikët me të cilat fitoni dhurata të ndryshme. Produktet Bunjamini i gjeni vetëm te Kotaria, e cila bashkëpunon me fabrikat më prestigjioze europiane. Cilësi maksimale dhe çmimet më të mira në tregun shqiptar. Kotaria ofron mozaik për pishina me super çmime. Kotaria, ju mirëpresim. Albanian College Tirana and Albanian College Durrës, with 7 years' experience offering the International Baccalaureate, one of the world's leading educational programs, with 100% international teaching staff. Albanian College hap American College në Durrës dhe Tiranë me tarifa të reduktuara, me staf ndërkombëtar dhe shqiptar të trajnuar në IB. Library, sports facilities, the same science labs, and an accredited American high school diploma. Sezoni i ri televiziv në Digitalb më i mrekullueshëm se kurrë. Tashmë dhe me transmetime përmes internetit në të gjithë botën. Ndonjë pyetje? Në platformën televizive të të gjithë shqiptarëve. Më të mirën ose asgjë. Pikës i ke rënë. Kam zgjedhur të rris vetëm zogj pulastren të lirë në natyrë. T'ju thotë gjyshi, Çfarë shije ka natyra? Këto janë modelet ideal. Koko ve, pulastre, nga ferma Koko Al. Lubrifikantët spanjollë Sash tashmë i gjeni në Shqipëri. Kompania Agalliu me një eksperiencë prej 25 vitesh, tashmë sjell pranë jush vajra të cilësisë së lartë për autovetura, mjete të rënda, pajisje industriale. Agalliu është distributori i vetëm dhe ekskluziv i vajrave të gjigantit spanjoll Sash Lubricantes për Shqipërinë. Na gjeni në rrugën kombëtare Vlorë Fier, kilometri 13. Gjithashtu bëjmë dërgesa në të gjithë Shqipërinë. Agalliu, ndjeje cilësinë, ndjeje ndryshimin. Unë njihem si një rebel që i beson vetëm instinktit. Pavarësisht sfidave, lundroj lirë në detin tim. Për të zbuluar horizonte të reja dhe për të përjetuar adrenalinën më të pastër, unë jam gjithmonë pa limite. Prandaj, unë jam One. Shijo verën dhe komuniko pa limit. Eja sot në çdo dyqan One, zgjidh planin One Ultra Unlimited që të përshtatet dhe merr internet, minuta dhe SMS pa limit. One. Çdo ditë më mirë. Shumë ankohen për punë. Biznesi kërkon profesionistë. Në Gjermani prej 120 vitesh aplikohet sistemi dual i arsimit, ku kombinohet më së miri teoria me praktikën. Tashmë erdhi momenti që edhe në Shqipëri të përgatiten profesionistët e së ardhmes, të cilët punën e kanë të garantuar nëpërmjet kurikulave më të fundit me pedagogë gjermanë. Falë Kastrati Group, këta studentë do të kenë mundësinë të aplikojnë pajisjet dhe metodat më të fundit në teknologji automjetesh, informacioni dhe ndërtimi. Kolegji Profesional Gjerman i Teknologjisë, garancia për tregun e punës. Albsig vjen më afër nëpërmjet platformave të saj online, ku tashmë mund të raportoni dëmin TPL nëpërmjet një menuje shumë të thjeshtë online tek albsig.al. Kliko tek menuja Raporto dëmin online dhe plotësoni të dhënat e kërkuara për raportimin e dëmit. Klikoni Dërgo dhe gjithçka është dokumentuar duke ju kursyer kohë për të vazhduar rrugën tuaj. Albsig, vlerat që na bashkojnë.